Festën e vitit të ri pa dyshim që nëse shumë të e karakterizon Babadimri. Por, çka do t'i kërkonin artistët tonë Babadimrit? Kështu si i fundit për këtë vetë. Kuptova që Babadimri se ekziston e para punës dhe si kur të ekziston të Babadimri do të kisha shumë kërkesa prej ti, do t'a mërzitja, do t'a bezdisja. Dhe kam frikë se nuk do të më përzigjej në kërkesat që do të kisha për to. Njona për ty në i shkon, mi thonë, rri para kive, jo para kaprollave. E dyta punës, kisha dashtë me cilë shumë dhurata për fmi. Fmit janë me vërtet pjesa ma ndjeshme e shoqërisë njërzore. Ata ka nevoj për ndim, ka nevoj për kujdesje, ka nevoj për shumë qka. Do t'i thoja që ta bëj një koalicion me së cilën qeveri që do t'vi ta odheq këtë vend, që t'ju flasë në vesh, gjdo në mbramje, dhe të përmisoj gjendin e pensionistave, kategorisë, dhe më thonë njerëzve në mosh të shtyrë, që ata nuk kanë mundësi me ju përgjigjë, dhe më thonë kërkesave që janë të shumë ta për ta. Ma fëmijët edhe plesht, menoj që janë në dy kategoritë të cilat kanë nevoj për ndime në njerëzve që e ndjenjë vetën të gjallë dhe të fort. Edhe shumë kërkesa tjera, më së fillojt gjitha me të thonë se jam shumë i bindur që Babadimri dhe të botë nërvozë dhe kam frikë si dhe të ma pjotësar as njone. Sdi. Shëdi. Me lypë dhurata që zakonisht i shenë për filma si fëmi, që të duke në pak. Me lypë dhe shka shumë edhe që Babadimive smunët me të apërru që ato. Se kështë e kompon të një Babadimive në një banesë në krahë. Na e në konë gjeneratë të politizume, që të mund ke lypë dhe shka që ka të bëj me kombin. Edhe ato, edhe Babadimin në kemi bu Babadimir politik. Së që zdi, nuk e di, tjeshtë dalon vitin ri atërë që me vitin ri që vjen sot ka një kohë ku edhe nuk ka më ndjenë, nështë ta pak për shak të moshës, nështë ta për shak të rëthanave, ngarkesës, punëve, ati kur ka pasë ndjenë, për nuk ka pasë ashtu ide të më dha për dëshirat ndryshme se bota jo në ka qenë shumë e vogël. Nuk e di, tjeshtë nuk e di. Po këthejmë për datë prapë të Babadimri, më ronë me anë që kisha bu me Babadimri. Unë i kisha jam diqa Babadimri. Qëka? 10 kg për i vetës. Me të ndrejtën, unë nuk besojmë Babadimri. Po, për marrë me shemot që eksistan. Kisha pas dëshirë dhe ju kisha lutë sa ma shumë me pas harmoni mes njerëzve, me pas respekt. Se unë mendoj se zakonisht respekti është të mungu edhe në dërgjegja pasht, është të mungu besoj që në rejtën të ma shumë të njerë për njerë, edhe kjo e shkon që i kësh plëtsu gjitha gjana tjera për rrëtë, më konë që kjo qështë do të më konë. Nëse kësh eksistu Babadimri, nja kësha lypë dy sene, jo një për dy, nëse mi kësh pru dy atë mirë, edhe nëse s'kësh do është asë njënë, me posë shëndetin, edhe unë dhe familja jem, edhe më bo një këngëtor i famshën të ardhën. Më bo një këngëtor i madhë.